Bardit, thoja unë që e du bardhin, bardhi e kështë lënë frejtën që atë natë, ta them unë ty. Po unë ka, e di si si do shkonë të situata, dhe prane kam tërhejtë, sa dija që e du bënd të keqë. E vite gjyno. Ajo, më sot mu me krenari, preti sekund, e më sot mu me krenari, bardhi sa vartu, se mi u shep unë bardhit në këtë moment. Shiko, bardhi nuk e ka problem, shoqërojt në shtu e shenë. Po e di, unë e di, unë, e di pëse si jam marrë me bardhi, sepse kam me ndu shumë bardhi, në është aktu i përqem me los me gocat. Po normal. Unë du i shumë për seriosisht, se për loja unë me e mas një këtu. Për seriosisht, për loja është gjej shoqët, si që ka. A ne ju lërguva. Një gëzim që kele, s'po di ma unë lërë atë. S'kri o lidi këtu menë, po fare. Se kur lidi këtu menë, apo e që kërë. Kërë futa i, ishe ti, ditët e para qa. Jo, për se kam një të cka, nuk i di unë. E di unë se unë ishe. Kush ka nej? Kush? Ki kërvati. Kërë që du? Pak shumë. Se po na prysë në fizi, ta kemi një pëlqim? Unë tha shjo, se ishte ditë e para, jo, këte e para. Normal që? A i tha. Jo, unë të s'ka marrë për lidhje tha, asë për një fja, asë për përqime, unë ka marrë për vetën ti në tha dhe kajshtë. Po sikur tha të kesh një përqime, jo, tha unë që se gri o lidhje, këtu brenda tha do jemë buri me i lidhje. E! E! Qo? Ka tha një jam buri me i lidhje. Qo zë buri? Edhe fort, ju fut asaj, dhe s'ka më sela më fut, mu nga mu ju fut asaj, bëstaj kusht jetë rallon këtu. Mos e shikoj se e kaloja këta i nuk i ka ndjenje. Nuk ka ndjenje me ndërë. Këtu brama jo. Gzime. Jam shumë e sigur për këtë gjë. Edhe këto që bëna i me ne, mos me ndo se i ka... Sepse do të në flasë, po këshu dhe të lëzë e i loja e ma shkullit këtu brama. Se shikoj tani. Po, Marika, të kam sërës, kështë zote. Si, që bona. Ojla, ti ke gjinësat bugëm, jep i gjiro. Am shafës, e kam e vërta. Ojla, do m'jabë që i palë si ti anë mu për gjiro në blok? Ja, si ti e nëna. Se e ma kanë zjeru gjiro kësi këto. Që ke i Gjermani, a i ke rrë shumë. Të ta vesh një gjiro, Unela. Të lutëm, Ojla, një palë që a dursi masa më të vogël se jam e dollë. Nga vishet kjo me të keshën. Ojla, ku vishet kjo? A shumë e bugër. Qështë të vekojit, edhe dhe vekojit. A, gëzem. Gjej në që une e shpërën të qimë të dhe të dhe. Si së të veshtë të një është. E di, i da, se të një është. Kam në mërë fare. Gjëmë, ku ishte e lasë për gjithë më betë. Luj mata. Gjëtë që të. Lizë, o Lizë. Kam shprerë unë për qimë. I shprerë tja titë? Filimi fare, ditët e parë. Kjo, ti. Kam bo gabime, disa përsh... A ti shpon një bo? I përqen kjo vëmën, ishe me i jakëm ati të rëndësi. A të këtë vëshku i sëta Valentina? Edhe e lozë këtë lojën, si do në zhuan. Valentina vëshku i sëta? Kësë e dhe dhe dhe? E, la për leo. E nga ka shkët një pazi, Valentina që dhe? A, po. A të këtë vëshku? Po. Shë e pëse e ka mërë të rëndësi? Për dy vetëm, duke të vetëm, pësaj në i morën si lëllë. Nga Valentina, shkua nga Valentina. Ate, Ella për Leon, zemër me sytë e bukur blu, ti e gjysma ime, dhe besa shumë të du. Një copës qjellë shkërqen, je dashuria ime e shumë më përqen. Kam kaluar male fusha e det, pa ty kur nuk isha i qetë. Jam dashuruar me ty, e gabimet për dashurin ti kam falë. Por di e zemra se je më i mirë i djalë. Që shë ka shkrujt, në sekunda ka shkrujt. Fix, po. Li në krahët e mi, si dyzojshtë të përshafuar, ndoshta kjo ish më bukra dashuri që Zoti e kishë shkruar. Të ullëm në gjunjë, ti madhi Zot, të ullëm në gjunjë, ty i madhi Zot, mos ma shuaj këtë dashuri që na kena sot. Ua,